ishin kanë të bua më të burrat në një katën, për i vet një plak, soft yre ka burri. U mënuan ata burrat që ishin të bua aty e kërkush nuk diti me adhon gjevapin si duhet të thëshin, njeri një ftyre ka. Jo, u tha plaku, nuk e ka sot një ftyre. Burrat i kanë tri ftyra. Ata gjinja nërshëm që punojnë me dresi e kanë ftyrën e bardhë. Ata që punojnë me paj e me rëshvete e kanë ftyrën e kuqe, se në mishleze tanë e din që punën me të pa drejte dhe ati i kuqet ftyra. Ata që bëjnë keq e që vjedhën e kanë ftyrën e zezë, se kërkush nuk e bën sagi, as nuk i dënë. Radio Lyra.